Lehtësirat fiskale si dhe investimet në infrastruktur kryesisht për ndërtimin e unazës së madhe do të gjenerojnë të paktën 10.000 vende të reja pune brenda vitit. Kështu është shprehur kandidati për bashkinë e kryeqytetit Lulzim Basha gjatë prezantimit të kandidatit për mini bashkinë 7 Krenar Ali Mehmeti. Unë do të firmos fondin e zhvillimit të biznesit, i cili me një kapital prej 2 milion eurosh do të bëjt mundur brenda 12 muajve të parë hapjen e 6.000 vendeve të tjera të punës. Unaza e madhe Tiranës nuk do tjetë vetëm çlirimi makfit për ditëshëm trafikut, por do tjetë po ashtu fronti i mbi 5.000 vendeve të reja të punës. Basha bëri me dije se por shqyrtohet mundësia e ndërtimit në këtë zonë të një prej qendrave më të mëdha të panajireve, e cila sipas tij do të ndikojë drejt për së drejti në shtimin e vendeve të punës. Ne do të shikojmë mundësinë e krijimit të një prej qendrave më të mëdha, më moderne, të panajireve dhe konventave si një nga gjeneratorët më të fuqishëm punësimit për Tiranën dhe gjithë Shqipërinë. Edhe në këtë takim, Basha solli edhe një herë në vëmendje se do të ngrejë një agjenci për mbrojtjen e konsumatorve nga taksat dhe çmimet e larta.